Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16. Përshëndetje. SPA ka dërguar për gjykim dosjen hetimore për ish drejtoren e kadastrës së Durrësit, Raimonda Dashi, e cila akuzohet se ka ndihmuar vëllezrit Besian dhe Leonard Ramaj në pastrim parash. Të tre akuzohen nga SPAK për pastrim të produkteve të veprës penale kryer në bashkëpunim. Vëllezërit Ramaj pastruan para përmes firmës Ledio 04 të Ardian Malasit, gjithashtu në akuzë nga SPAK, ndërkohë me urdhër të GKKO-s janë konfiskuar edhe disa pasuri. Policia ka vendosur në pranga 4 persona pas zbulimit të magazinës në fshatin Voskop, ku thahej droga dhe përgatitej për të shitur. Në prangat e uniformave blu kanë rënë pronari i magazinës Andon Demirshan, bashkëpunëtori i Tigent Janguri dhe dy të tjerat Anesti Burda e Redion Hamitaj, ndërkohë që janë në hetim 3 shtetase për moskallëzim të krimit. Denis Tahiri është njëri prej të dyshuarve të atentatit të ndodhur më 4 shtator të këtij viti, ku mbetën të plagosur Kastrioti Lezaj dhe Ronaldo Metushi. Gjykata e Tiranës caktoi masën arrest në burg në mungesë ndaj 23 vjeçarit banues në Kamës, i dyshuar për kryerjen e veprave penale, vrasje në rrethana të tjera cilësuese. Është dënuar nga gjykata e posaçme Adrian Sani, mësues fizikulture në shkollën 9 vjeçare Adem Bedalli në Peqin, i cili jepte diplomat të shkollës së mesme pa bërë asnjë ditë mësim kundrejt 3000 eurove. Gjykata e posaçme dënoi me 2.3 vite burg, por Sani përfitoi nga gjykimi i shkurtuar dhe dënimi u la përfundimisht në 1.6 vite pas hekurave. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj zvendësoi sot drejtorët e disa prej institucioneve më të rëndësishme të bashkisë. Drejtoria e ujësjellës kanalizimeve Tiranë do të drejtohet nga Elda Muçi, ndërsa policia bashkiake nga Toni Beni. Në krye të ndërmarrjes së rrugëve dhe ndriçimit është emëruar Piro Sinjari, kurse drejtimin e Agjencisë së Mbrojtjes së Konsumatorit e ka marrë Blerta Darda. Tirana Parking do të drejtohet nga Flavio Barçi, ndërsa Kopshti Zoologjik nga Ervis Rahmani. Gjithashtu janë ndryshuar edhe drejtorët e dy qendrave sociale që nga sot drejtohen nga Aldo Aga dhe Gentiana Lasku. Në drejtimin e shtëpisë studio Kadarea Golli është emëruar Anisa Ymeri, kurse drejtori rezidencës studentore në qytetin Studenti do të jetë Renato Pashollari. Deputeti i Partisë Socialiste Plaren Dreca u mori pandehur nga SPAK pasi akuzohet për shkelje të barazisë në tendera për rikonstruksionin e 4 komisariateve, gjatkohë si ishte sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme. SPAK deklaron se Drecës i është komunikuar akuza e shpërdorimit të detyrës për shkelje të barazisë në tendera. Në lidhje me rastin e Plaren Drecës, kreu i grupit opozitar Gazmend Bardhi në një reagim në Facebook e cilëson se tendrat publik në qeverinë Ramës janë kthyer në mundësi vetëm për klientët e paracaktuar. Bardhi thekson se është eliminuar gara dhe meritokracia, teksa akuzon Drecën se gënjeu publikisht. SPAK ka kërkuar në apelin e posaçëm ndryshimin e vendimit që shpalli të pafajshëm për akuzën shpërdorim detyre ish deputetin socialist Alqi Blako dhe ish ministrin e mjedisit Lefter Koka për inceneratorin Elbasanit. Në seancën që u zhvillua në apel u kërkua që Blako të dënohet me 4 vite burg në përfitim të gjykimit të shkurtuar 2.8 vite burg, ndërsa për Kokën kërkon të shtohet edhe dënimi për shpërdorim detyre. Deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka reaguar ashpër ndaj fushatës së qeverisë për pensionistët, duke cilësuar atë si një show të radhës të orkestruar nga mazhoranca socialiste. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Tabaku theksoi se kjo fushatë është një cirk i telekomanduar, ku 780.000 pensionistë përdoren për përfitime politike, ndërsa realiteti i buxhetit është krejtësisht ndryshe. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha në një konferencë me gazetarët është shprehur se indeksimi me 1.6% i pensioneve në muaj tetor nuk indeksoi asnjë të katërtën e çmimit të rritur të ushqimeve. Berisha tha se qeveria ju merr pensionistëve gjysmën e pensionit me drita dhe ujë dhe dukshëm i lënë në kufijtë e mjerimit. Kryeministri Edi Rama ka shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku pritet që të shtunën të ketë një takim me shqiptarët atje. Rama shpreh se ky është takimi i parë me shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas vendosjes së drejtës së çdo shqiptari për të zgjedhur udhëheqjen e Shqipërisë për 4 vitet e ardhshme duke votuar nga aty ku banon. Lajme nga bota. Mbrojtja civile Gazës thotë se ushtria izraelite ka kryer një masakër masive, duke sulmuar të paktën 10 ndërtesa banimi në kampin e refugjatëve Jabalia dhe duke shkaktuar 150 viktima dhe shumë të plagosur.
Tre gazetarë gjithashtu janë vrarë. Sot sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken pritet të takohet në Londër me kryeministrin libanez Najib Mikati për të diskutuar ofensivën izraelite kundër Hezbollahut. Presidenti Joe Biden nënshkroi një direktivë që i kërkon agjencive të zbulimit të përqafojnë teknologjinë e inteligjencës artificiale, një çështje që i përket sigurisë kombëtare. Direktiva synon që Shtetet e Bashkuara të mbajnë rolin udhëheqës në këto teknologji, ndërsa synon të parandalojë që vendi të bjerë viktime manipulimeve nga vende kundërshtare si Kina. Një ngjarje e rëndë është regjistruar në Bosnjë-Hercegovinë. Një 15-vjeçar ka vrarë me thikë një oficer policie, ndërkohë ka plagosur edhe një efektiv tjetër. Raportohet se krimi ka ndodhur në një stacion policor. Autoritetet vendase e konsideruan këtë ngjarje si një akt terrorist. Forcat armatosura të Britanisë janë dobësuar ai shumë sa vendi nuk është gati të shmangë një pushim, thekson sekretari i mbrojtjes britanike. John Haley tha se ushtria mund të kryente operacione, por nuk do të ishte në gjendje të ndalonte një armik nga pushtimi, raporton Independent. Diplomatët evropian po përgatiten të mbështesin sanksionet ndaj Rusisë, duke parashikuar se një kthim i ish-presidentit amerikan Donald Trump mund të ndalojë përpjekjet perëndimore për të izoluar Moskën, raporton Reuters. Bisedime do të përqendrohen në disa iniciativa për të siguruar që sanksionet evropiane do të kenë fuqi afatgjatë. Parashikimi i motit. Sot vendi ynë do të vazhdojë të ndikohet nga kushtet atmosferike të qëndrueshme me mbi zotërim të motit të kthjellët. Vranësirat pritet të shfaqen kryesisht pasdite. Temperaturat do të luhaten nga 7 në 27 gradë Celsius. Ndoqët një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 17. Unë jam Ersilda Dogo. Unë jam Erbini Kova. Kjo është Top Albania Radio.